Përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në këtë video, jeni live në Odetën. Ditën e sotme në live-in tim unë do kem një nën nga Lezhë, ai quhet Pashke Marku, e cila do t'rregoj historinë të birit të saj, 23 vjeçar, Erikson Marku, se si ai u nis drejt Francës dhe pas disa vitesh mbylli telefonin dhe nuk ka asnjë kontakti me familjen e tij. E hap dritaren dhe ftoi këtë nën për të dëgjuar historinë e saj. E dashur Pashke, përshëndetje. Përshëndetje Odeta. Në fakt ka kaluar një kohë goxha e gjatë dhe ti ende nuk e marr një informacion për djalin tënd Eriksonin. Jo, Odeta, vetëm këta të hëkotës, se po të shku në Francë, po në janarit kam kënë Francë, ke kushtojt e mi, po. Edhe e lësh në marrë hëkotës, se ne e të shumë atje, e po të lënë në marrë hëkotës. Dërzova letër, si ishë më dërzu që të dikate të gjanë, edhe më ka marrë në telefon me 13 mars, më ka marrë në telefon kushajnë jenë, se avokatja të mori në telefon të se Eriksoni ta, ashtë në Shemirë ta, ashtë në Marsej ta, po në Marsej ashtë në Shemirë ta. Në Marsej të në Francës? Po? Në Marsej në ta. Dukë mund të nga përsa informacion ma gjotë, ka është në lejët me i dhanë ta. Por, si e kishtë zbuluar kjo avokatja në Francë që djali juaj ndodhesh aty? E kishtë zbulu se tha, e kam dërzu ta, kam hynë sistemi kishtë thënë për shaporta Eriksonit, ka kënë edhe me letra i ka thënë, edhe më kanë thënë se Eriksoni, ata si Eriksoni ashtë me letra, ata që një të këpu ju, Eriksoni ashtë me letra, jetën edhe punën në Marsej, me regla dhe kërë, pash informacion kartë o deta. Pra, me sa po kuptoj unë e dashur Pashke, ajo ka bërë verifikime në përmjet policisë dhe ka zbuluar që djali juaj Eriksoni ka nxjerrë edhe letrat në shteti francez, pra është pajisur me letra, dhe gjurëm të fundit i ka parë nga Marseja e Francës. Por, ti një numër kontakti, një vendodhi, një adres, nuk të dha? Absolutisht, asë një numër, asë një adres. Kërkova... Kërko vetën kashë, thash, vetën të ditë po këtën, qëfar hodhë ka e fmi, ose qëfar shqecimit mund kete e fmi, të ndoj me përinajt e vetët shqecim si ka, të nuk është një fmi si nuk ka pasë përmjetet me familjen e vetë, në kuptë. E qartë. Po, unë të ditë po këtën, të qaj të hodhë me përinajt e vetë, të zëtët me familjen e vetë, me dhajnë e vetë. Për ne jem kurioze të avi, se më ka thënë se, po dhe këtë fjallë se, i kështë të thënë policia Marsejse, nuk dëmë kontakt me familjen. Por, qëfar ka ndodhur, Dashur Pashke, le të flasim të duja hapur, qëfar ka ndodhur me steje dhe djali që aji, që nga shëndoshe mirë si pas policisë franceze, jeton ka në Marsej, ti ke paguar një avokat në shtetin francez, ajo ka bërë verifikime, ka zbuluar që a jeton aty, dhe a i thot që unë nuk duat kemë kontakte me familjen. Këto janë dyshime, se ende ti se ke dëgjuar zërë dhe nuk e një atërës. Të dyshime se unë nuk i besoj asë një, të janë dyshime se unë nuk mund i besoj o deta, në kopëtër nuk mund i besoj se unë i kose më më fmi kam pasë afirmitet jasë do kënishtë. Rjedhën me limitetin bashkë, në kuptoj e teta, unë kënë të ati, bële kënë të ati, edhe të janë i gjenë zonin, i thamë, e jem ta falenderoj zotin për ditë, falenderoj zotin ditë për ditë, për këtë të fjallë si më ka pro, për kështë qëtësim si më ka dhenë, po, vetëm të bëjë jetën e vetë, në kuptoj, të bëjë jetën e vetë, vetëm të në gjëjtë a shonë sa ashtë e rikësoni sa. Por, nëse është kështu historia e Dashur Pashke, që djali nuk do të kontaktoj, qëfar ka ndodhur, dhe më thënë, me steje, me së familjës dhe atit, ose qëfar dyshon ti si nën? Kam frikë se adeta mas të pa, mas të... Kam frikë se mas të sashtë... Mas ashtë një shtetë në në akur shtetër, se mas të ketë kontakt me familjen. Nuk di... Ju nuk keni pasur konflikte për para sa i të umbiste. A, për në fjeshtë adeta, që a fërë ishë prala, galat me ta, kur dilshë në me ta, vetën prala, galat, edhe më tha, ju të morë avokat, sa mamë, sa, si kam lejët e thamene, vendit francesta, ju të morë avokat, sa mamë, sa, për me nërhyjët, për me ardhë, kënjo, sa, për me marë letë e marë, kënjo, sa. E thonë, sa mirë, din,
gjithmonë tha, po ditë anglishtën, thash çdo gjë, po ditë anglishtën, rrjedh shumë ty din çdo gjë. Djali ta kam thënë, djali ka ditë anglishtën, ka pa mësuar jashtëzakonisht. Ka ditë anglishtën rrjedhshëm. Pra, përpara se të humbisje kontaktet me Eriksonin, ai të tregoi që ishte në proces letrash, po bënte letrat në shtetin francez. Po. Më thanë se i kam prish punë me letrën, po prapë, sa marrën këtë në mamën e vetë, me prënë të vetë, me vëjnë e vetë. A i s'ka kontakt me kërkanë, asë i mirë me vëjnë e me mamën e babën, pa mas një takmit. Dhe kjo të bënë përshtypje, kjo të ngresh shumë pikpyrit të më dhatë që ka ndodhën me fatin e ti. Se si do që ditë, nëse është ndoshe mirë, nuk do të flasi me nënën, me babajnë, por me një kushuri, me një mika, i do fliste. A, pra, ato të famën, a së fërë me kërkan, mas kushrejës, me tezës, me dojës, me gjargjët e vetë, si ka pas a komitet me gjargjët e vetë, si ka gjargjët e vetë, a shtërit me gjargjët e vetë, si ka të tonë një shtetit, si ka pas a komitet edhe me ta shumë. E Dashu Pashke, ti ke humbur kontaktet në 15 tetor të vitit 2020, dhe tetorin e këtij vitit mbushën 2 vite. 2020 me, Odita, ta thëmë të qartë, me 15 gusht, me të pame, me 15 gusht, 2021. Ti ke humbur në 2021 në 15 gusht. Po, kam shkrujt qatë mra për mesajëm nëmër 2 vetë, kam shkrujt ca mesajë, po të rralla mesajë. Të rralla, kryjë mujtë, kryjë dy mujtë, edhe me thëmë drejtën Odita, unë u interesova se mi hupi pak ke vajza vlajt, vajza vlajt u interesu ke edukatori, edhe i ka thënë por, i kësor një ashtë, i ka thënë po, nuk e di pëse s'ka kontakt me familjen, numëri ati ashtë, i ka thënë edukatori dhe. Dalimi pak, duat pyë, zënja Pashke, djali aktualisht është 23 vjeqë, sa vjeqë ishte kërë unisë për e parë në Francë, dhe më thënë si është larguar drejtë Francës? Dhe 7 majtë, e dhe me të thënë drejten, unë nëse mësot e shumë, hajtë më thënë dhe vojzë dhe vajtë, nëse mësot e shumë, të halë të hajtë, ta. Edhe unë njësë më fërë për studime, a të thashe shumë dhe të morë një shkollë, thashe për vetën e vetë. Pra, ti njëse drejtë Francës 7-10 vjetë që a i të vazhdo në studimet, po? Po, nëse e le shkollën, si u hunë vetën punës, hajtë në ato edhe i thashe, pa vinë Shqipëri, i kërkova adresën me shku të shpia, o me burin, o me djallin e vlajt, o me djallin tema, me një njërë, po ma fërt me burin, se kë ishte ka mundës për me shku, vetën një gjithë shpinë për me e marrë me e kruktej, ma fërt ishte ka mundës burin, e të në shpirti. O dhe, a i nuk në dhe adresën, o dhe ta. Që në fillim, që në fillim që ka vajtë në Francë, nuk ta ka dhe në adresën se ku jetonte, se është të rëndësishme kjo gjë. Nuk në dhe adresën, o dhe ta. Për arsye se, tha, do vinë, në morën, tha, në të hekën, morën për Shqipëri. Ajë Shqipëri nuk do të, tha, jam mirë, fërët, tha, këtu, në tha, në kam zanë punë, tha, fërët, nuk du me arë për Shqipëri, në tha, dita. E Dashu Pashke, në momenti që a i vajti në Francë, u fut në azil, kërkoj azil, dhe më thënë, u morë nga shërbimi social aty, qëfar të tha në fërë? Aty a regjistru, më ka thënë, edhe fort hollë se kam pepo, aty më duku se a regjistru në azil, po aty kanë regjistru direkt në shkollë dhe kanë qënë shkollë. Pra, djali ka njësur shkollën direkt në Francë, sa po ka bajtur? Po, kam delë, edhe më tha, në vitin e parë, vitin e dytë, i tha bab zeta, kam delë i dytë, i vetën se s'kam ditë frangishtën, tha, këto në shkolla letë kretë, tha. Por, a i jeton të me bashkën shëtartë e ti, në atë kamë ku ishte vendosur? Aty e ka këmë për momentin ka këmë me një arab më zgabohem, në dhomë, pa të kënë me një arab më zgabohem, më rapa ka ma shpine vetë vetë më deta. Masi mushi i moshën 8 vjetë, ka marrë shpine vetë komplet. Ka hyllën punë më rapa, edhe ka pagu shpine. Pas një viti që qëndroj në kamp dhe mbaroj shkollën një vit, kur mbushi 18 vjetë, a i është dhe një shtëpi. Ka dalë në shtëpi me qëra më vete dhe e ka lën shkollën dhe ka një surpunën. Po shumë bukur. Qëfar të tërgon të gjatë saj periude, Pashke? Në në qa punë e bënd të si punon të se prap i vogël ishte 18 vjeqë dhe besoj ti e mërzitu kur ke mësuar që djali ka në shkollën, se gjithë qëlimi ishin studimet e ti në Paris. Më falë, në Francë, a i s'ka që në Paris, s'ka që në Marsej. Normalë më më të jodita se jam mërzit kër la shkollën, sa në pra shkollën i isa, po kur hynin punë, ishte shumë i knoshën nga puna, edhe më tha, mamë se jenë të shku edhe ke puna, tha, edhe ke shpia, tha, po, më tha dhe këtë, më tha,
se unë verta dhe mundam sa më të marrë vokata, letet i kam sa për lene shëndrinit të ta, më të marrë vokata se më njënë zotit të në verta do veta për Shqipëri, maksimumi për kërshinit do veta. Po, nuk i bono këtë veta, hajtë këtë veta, të pritë na, hajtë këtë veta, hajtë të pritë se përban letrat për marke na. Edhe u mërziti me të ndrejten o deta, edhe i thosh në në ekshet të drejsi, thosh, dhe shë në më shku atje. Po, të vizitën në djarën. Adresin nuk jem t'jo dhanë, thasë e di, thasë e jo, thasë e di, marrë vetëm e më tërhefëm që për Shqipërita. E ke menduar që këmgullja jote si nën, këthe unë Shqipëri, e ka bërë atë që mos t'i api adres, të ndoshta të fiki telefonin, e mendon që mund t'jetë kjo një arsye Pashke, apo? Ska, mund s'ka t'an kërë në nimi forë dhe djetë të ketë që e din, pak se unë jam, kam kërë mërzit shumë Shqipëri, nja kam përmenin disa herë, sa herë këllëshëm, të lutëm këtheu, po s'ma merë mende se ashtë t'an kërë, presioni që i ke dhënë ti, nuk mendon që është ky shkaku që ai të mbylli telefonin në këtë lloj forme. Po, mundsi e deta, mirë me mua, po do të jetë me një kushërit vetën, me gjallë të vetën, me tezë të vetën. Po me babain e tij, çfarë ka komunikuar përpara se të humbiste? O, herën e fundit bashkë në komunikuar deta, ka pasur familje si me babën, si me mamën, si me vllajt. Edhe me babën bile edhe më shumë se me mua bate prralla. Do shta nga ju e dashur Pashke apo nga babai vetë nuk ka dashur të flasti shumë, të tregojnë ndonjë problem dhe ka folur me të vllajin. I ka treguar diçka të vllajit? Absolutisht as i fjalë. Ta djalin e madh, unë flas me djalin e madh 3-4 herë në ditë, vetëm për pjesën e atij flasim. Po ai djali i madh thotë, absolutisht do kur kam folur me prova, thotë, po vetëm kam frikë. E dyshejë odita kam përri se më sa shtishtem për i kuj. Ti si në ndyshon se ndoshta mund këtë rënë pre e personave më të rritu në mosh që mund të shfrytëzojnë dhe kjo është arsye që a i nuk kontakton me ju? Ata dyshejë. Më mirë se ju nuk e një askush Pashke Eriksonin. Ti e një karakterin e ti, është djali jot. Eriksoni odita, ju me ta thënon të mu... Nuk di se ta përshkruhet fëmi, Nuk e di se ta përshkruhet fëmi atëta. Edhe unë e besoj që të ka marrë malli. Një nën që si ke dëgjuar zërin prej gushtit të 2021-shit. Unë bile kishtë të tregu se që është fëmi, po... Nuk e di me ta shprehme, edhe mësuesit e ati, kur shkoshëm lidhje prinsh, nuk di me ta shpreh që fëmijën më thoshin asimilate me dite me djallin e ma. Pashke, çfarë të tha në telefonatën e fundit, se me ty ka folur, ti ke qenë personi fundi që ke folur dhe i ke dëgjuar zërin në 15 vitit 2021. Ka shku pak i kohë e gjatë edhe atëherë e pa folë dhe kur mori, thira burin edhe thira virën. Po di ta se ka dalë Eriksoni, mori Eriksoni telefonë, në lidhën tonë na, aty. Ka në i thash, ke telefonat ka shërra dhe thashën, po më bezit, thashën. Pa, të mom, thare tjetën se pak e radhën, të mom, ka se dhe të marrë të marrë shpeshën, të mom, ka shmë ta, dhe të marrë marrë shpeshën, po. Po kam harru, të mom, të po. Asë mu në ma tretis, dhe të ma bonë si prado dita. Pra, për para se ti të humbise kontaktet, a i kishte filluar që ti rallon të telefonatat me ju? Paka shumë po dita, ma dha si shenj, paka shumë, po ma bati si prado, se ka pa bonë shumë prada. Edhe shumë prada, dhe ma bati si prado, sa një i boshën kritika, ma pelote si tim prada. E kuptoj qartë, por... Harrova të marrë nënën dhe babain, është e palogjikshme. Që do të thotë diçka ka kishte filluar në atë kohë të ndryshonte në jetën e djalit tënd që ai filloi të rallonte telefonata deri ditën që e mbylli telefonin dhe nuk pati kontakt me ju. Dyshove diçka e dashur Pashke, ndonjë detaj, ndoshta në komunikim, a kishte ndryshuar Eriksoni jot, qoftë në të formën me. Me janë shumë fort.
Ai se ashtë i lodhën të punë, a djeta nga se arrodhe telefonatën, të thashtë jelashtë se nga se të lodhën të lokali, shumë se më tha e në të lodhën, më tha. E në hajtë mo se më tha, a të mikë dhëtë të puzi, tha mom, tha, e më të ka një rrugës të shku. Po. E thashtë, për të puzi në tjetë linjën tjetër, e po mom, se djeset për së tjetën, thamë rejna të shpijem, tha. E nga se ishte i lodhën të puna, nuk është që të shumë dhe shumë, a mom se jem lodhëtë të lokali, edhe orojnë e pushit, më tha, se kam 11:30, mom tha, unë e baj punë, tha, pas të i venjën e punës, tha, ti kem gjanë të godi, se këtë mëllit puna, ti kem gjanë të godi, se këtë delta, delta, ti lojnë shdo gjanë, në vëndin e duhet. Qfar punë? Në vendin e duhet. Qfar punë e bënda? Qfar të kështë të... Nuk e shqetsohet jeta shumë e telefonata, nga se edhe që të ullo, edhe punot edhe më orës gjatë nuk e herë. Hajtë është mësta me zis me telefonata shumë. Po se filloj mirë allu, filloj pak me mirë allu telefonata. E dashur Pashke, qfar punë e bënda? Qfar të kështë të rëguar? Qa punë e bënda në Marsej? Më restorant, hëdjeta, ka pëpunu. Ka pëpunu më restorant. E më tha, më bat hapë edhe kamer në, ata në telefon me kamer, që më më thakojmë të punu, më të vëtë edhe venë e punës më deta, kam pasë për me të atë jarë, zërë një shpilën me ta. Ti e kishe parë në vëndin e punës. I kina makinerite dhe dhe me tha, më tha. Kjo gruja tha ko makinerin e vetë, unë vetë, po ta ka si gru, më zgabam, pa than a franceze, a arabe në pedi, tha më dënë shumë, tha. Ta disa shumë dënë, tha mu, tha dhe punim borë, tha. Edhe më pa than të zgjithë cilin pun dënë, tha. Edhe kam për t'i punë gjanët e shpejt, ta, si kam për t'i ullë poshtë, si ma sëfën gjanët, ta, dhe t'im shumë i gadit shumë, i pregadit e për ushqime, ta. Ta, se dhe një gjanët, ta, nuk kanë sëkën Shqipëri si i boni jo, ta. Por, pas telefonatës së fundit, në 15 gusht të viti 2021, Dashur Pashke, a i të dërgoj disa mesaje, pra disa mesaje më britën celularin tëndë. Po, mesajet, sot e vetën kash, jam Riksoni, jam mirë, tëte, po, nuk, mos është qëtësëm, pa ta një, se jam Riksoni, mos është qëtësëm, jam mirë. Hajtë hi, po, e mesaj. Pasa kosh të dërgoj mesajin nga telefonata e fundit? 15 gusht 2021. Ma ka prongë mesajin, së këtë po ta tha një po ta shkryt në dytë nësë, para 2 vitesh, e i shkryta dhe atëherë ma shkryt e bashkë telefonatën e fundit, ma shkryt e në telefon të huj. Jam Riksoni, i po ta shkrytën, jam Riksoni, tha. Kam punin, tha, kam shpi, tha, i kam të gjitha, më thote, në telefon të huj. Mos në luj gjanë, e si më ke prish punë bëllë, më tha. Kashë, më tha, mos në luj gjanë, e tha, si më ke prish punë bëllë, tha, jam Riksoni, kashë, më tha. Dhe çfarë muaj ka qenë ky mesazh që të erdhi? Ka qenë në 19 dhjetor. E dy, a? Ka qenë në 19 dhjetor 2022, ishim akoma 21-shën tani, edhe një vit pas humbjes ta dërgoj këtë mesazhin? Po, 2 vjet pas se s'kam komunikuar forme me ta me mesazhe. 2021 ka qenë në 19 dhjetor 2021. E qartë, pra disa muaj pasi ti kishe folur, a i të dërgoj të mesaj, por ti Pashke pse e more në dytë natës? O, ishë mërzit o deta, ishëm të qa deta, ishë mërzit në dytë natës, ishë krujte, nuk e more në telefon, ishë krujte, se telefon së hapti, ishë krujte. Pra zilja ti i binte, pra i nuk të përgjigjej, për një kohë të gjatë, telefonit i punonte dhe a i nuk të hapte telefoni që të fliste me ju. O, në dytë natës ishë krujta, ishëm të qa, ishë krujta. O, hapë telefon, o nesë në gjesë, jem në ambasad, emën bi emër. Atëherë, nesë në gjesë, në gjashtë në gjesët, jam Eriksoni. Numër të huj pra. Të dërgoj mesaj me një numër tjetër. O, më të numër si bashkrujt, herënë, shkrujt e ta, jam Eriksoni, ta. Mos më lujë gjanë, e ta, se më ke përsh punë bëllë, ta. Mos më lujë gjanë, e se më ke përsh punë bëllë. Ajtë në apo, ta, se do të vjetha në verë, ta, maksimumi për kërshlinje, ta. Prejtë në verë, sërdi, prejtë për kërshlinje, sërdi, prejtë dhe i vitë tjetër, o të kemë rëmës lëshë në sëndë të gjemë pa të roketë. Por, telefonit ti sot rezultoni hapur, apo është imbyllur? Me thënë drejtën e kam bo, prëllë, po unë nuk më përgjish dhe të kërkush. Motra eme më ka thënë se më përgjish një grumë, i ka thënë modë se i kërë gabim, ta. E Dashur Pashke, djali juaj prej shumë vitesh, le të themi, jeton në Francë dhe padyshim ai ka patur miq dhe shok. Ke arritur të njohësh ndonjë shok, ndonjë mik të djalit, qoftë shqiptar apo? Po, shok kam arrit, na njoft këtë si na kanë lidhë me ta, na lidhën një shok i djalit. Si kishte ne me djalin në Francë,
edhe i këtë është e thamë djallit, hynë në Instagram, e gjoje, kërkoje, ja kështë edhe në emrin, Jasini. Ka hynë djallit, ka kërku, ka komuniku me ka, djallit e thamë nuk mujta me e kuptu mamë, se e nuk dite e asë Shqip, asë Anglishta. Po, më të nuk dite Franqisa, i thamë të djallit ka thamë, kërruj Anglisht, a? Bëhet fjalë për një shtetas arab që ka qenë shoku i Eriksonit në Francë. Shoku i Eriksonit. I ka thënë djali, më shkruaj anglisht, i ka thënë, mi përse anglisht, i ka thënë djali, po nuk di të tha mam, tha gjynë sa fjalë sa më shkruaj dhe nuk mujta më ja kuptu, tha, tha djali mam. A dhe shmujta më lidhë me ta, tha, as di të shqipa, as anglisht, as i gja, tha. Bëhet fjalë për atë shokun që ka pasur në dhomë, dikur? Po, po, ne alidh një shok i djali ton, një shok i djali ma. Po. I shoki djalit mam, Alil, jetën në Franca, Alil me këtë Jasinin, po nuk i ka dhën asë një fjallë si ka dhën, asë të ku përnën, asë të ku jetën, vetën thjesht e kam po para 6 mujsh, vetën këtë përgjigjë i ka dhën, e kam po para 6 mujsh, asë të ku jetën, asë e ka kërku me ka mulli kë, e ka kërku dhe adresën e këti se ku jetën t'i vetë, nuk i ka tregu zhë, nuk i ka dhën, nuk nga dhën adresën, pa. Bëjt fjallë punë në Marsej. Pra që e kishte parë para 6 muaj, po në Marsej që jeton të aty. Po, sepse djali juaj Erikson Marku, i cili është 23 vjetë shpashke, që ka humbur kontaktet me ju në 15 gusht të vitit 2021, por në 19 vjetor të ati vitja i të dërgoj mesajin e fundit, dhe ti prea saj kohë nuk di se çfarë ka ndodhur me fatin e ti, dhe pse ke bërë shumë kërkime, ke shkuar në Francë, ke kapur një avokat, ka thënë që jeton në Marsej, por ai nuk do të kontaktoj, ti si nëndyshon që ai mund të ketë marrë një rrugë të keqe dhe shfrytëzohet? Së di, o deta, së di, a i ka frisë më thashtë i shtemë për i në kuj, mas në kontaktu me familjen e vetë. Por babai të ti për paset e umbiste dhe vlajt, qëfar i ka thënë? Mirë me ty, në i farë mënyre ka pasur një konflikt, që ti i thoshe hajde në Shqipëri, më hap telefonin, se do shkoj në ambasatë, të denoncoj, gjithnjë si një nën që ke pasur frikë për djalin, i ke dhënë këtë lloj presioni Eriksonit, dhe ndoshta ai është mërzitur me ty dhe të ka fikur telefonin, por me babajnë, babaj si është sjell, apo dhe babaj i ka ushtruar presion që të kthehet në Shqipëri? Edhe babaj ka pas dëshirë të kthehet për Shqipëri, Adeta, po, ma pak presioni ka bo baba se unë. E keni menduar që ndoshta të dy e keni mërzitur Eriksonin dhe ai ka vendosur, nuk është e drejtë prapë, unë e kuptoj shumë që gjithçka ti e ke bërë si një nën që ta kesh djalin afër. Nuk e pranoj. Unë mbele kam dashur në shkollë, jo kam dashur, po unë jamoj mend shkoj edhe në Francë të komunikoj me avokatin, nuk e pranoj. Nuk e pranoj Adeta këtë gjë. E rëndësishme është që ti t'i dëgjosh zërin. Nëse ai s'do të kontaktoj me ty, le të marrin në telefon dhe ti t'i dëgjosh zërin dhe të bindesh që ai është mirë. Atëherë ti e vërteton që ai është gjetur. Po. Jo, Pashke, po të thosha e ke menduar me bashortin që ndoshta për shkak të këtij presioni ai është mërzitur, është irrituar, nuk është e drejtë sido që ti jetë dhe ka fikur telefonin? Ndoshta ka katër mbetje. Me të në drejtën, babaj vetë është shumë i kuptushëm se unë, a i thot ka herë, nuk është të Eriksonin si ka kënë, thot, mund këtë nërshu, thot, po prapë, s'ka mundësi më ta, këtë majë tonë, këtë hadërmetje me... S'ka mundësi me majë këtë hadërmetje me tonë këtë kodë gjatë me ne. Fakt edhe unë shumë mendoj Pashke, në qofë sa i kishtë hadërmetje me ty dhe me babajnë, po me vlajnë e ti, pëse mos kontakton të? Mirë me mu, se i kam po presion kësërën Shqipëri, kësërën Shqipëri, po me vlajnë e vetë. Vlajtë vetë nuk i ka thënë asë gjë, apo qovë dhe ndë një kushurini që ka që një lidhur që ju të dëshoni diçka? Kur ka fëllë herën e vetën, kur ka fëllë vlajnë vetë me ta, më tha, këti sheshën të me prallën të ta. Ka qënë shumë mirë. Këti shishën e prallë, vetën të pritë të me marrë lete, me ardhë të për Shqipëri, edhe na të pritë se ato ardhë. Por ambasadës tonë në Paris, si e drejtuar? Pëse, pa më kënë me shkohëm gjithë herë,
Tha, se ka ardhë, thash, me bëtë denoncimin e djalit. Ta kam qu, tha përgjigjën ministrit të jashtëm. Qarë përgjigjën këtë qu? Nuk kam burg. E di se sa më burg e thash. Unë dhe më bëtë denoncimin e djalit, se kam hu kontakte komplet me ta. Ka martë me kënë vetë këto, më thash, me falë. Më tha, ure tha në e në tha, përse i dali i traje atë. Në malë në tha dhe certifikatën familjare, tha dhe personale, tha. Më shkruj dhe njërë e telefonit të në fond, tha, ja kam lënë, së nga marë në telefon. Pra, le të themi që ambasada jo në Paris e ka bërë një verifikim në gjithë burgjet dhe nuk figuron asë një burg, Erikson Marku. A i nuk e ka lënë shtetin frances, që do thot është ende në Francë, por se çfarë ka ndodhur, pse ai nuk do të kontaktoj me ju, në çfarë rrethanash ndodhet, ku jeton, si jeton, me kë jeton, janë pyetje të mëdha. Sepse ai në burg nuk është, të ka ardhur një përgjigje zyrtare nga ambasada jon, që nuk është në burg. Ndërkohë që ti je lidhur me emën tjetër në Odeta. Ti je lidhur me avokat të huaj, avokat francez, i cili ka bërë verifikime dhe të ka thënë që djali juaj jeton në Marseille, por ai nuk do të kontaktoj me ju. Këtë përgjigjën më dhe. Ta në dhe adresën e shpijës, ta në i dim të në adresën e punës, ta. Erikson nuk dhe në kontakt të komunikimit me familjen, ta. Për shkak se është bitet një vjeç, ty policia nuk të ka bërë në dispozicion as adresën e punës dhe as adresën e shtëpisë. Ja. Atëri nëse unë ata nuk e pranoj. Unë nuk e pranoj atë data ata se Eriksoni nuk don komunikim me familjarët e vet, nuk e pranoj. Unë Eriksoni një fëmijë. E dashur Pashke, ju nuk e besoni kurrë që djali nuk dëshiron të marrë ju në telefon dhe ju dyshoni gjithmonë tek një djalë me emrin Jasmin, që është një shtetas arab që djali juaj ka jetuar dhe ai është shoku i ngushtë. Pse keni dyshim me pikërisht ky person? Edhe ai bashkëmoshatar me Eriksonin është. Po, a e din gjysh ka për ta. Mendoni se ky person ka gisht edhe në zhduken e djalit tuaj? Ata se dhe se, po, se po ato punume, si ato punume... Se ashtë Eriksoni. Se ashtë Eriksoni. Po, se ku ashtë nuk e di. Ata din vetëm shoku Eriksonit. Sepse me këtë djalë me emrin Jasmin kam kontaktuar dhe unë. Ai është një shtetas arab i cili nuk e mohon që ka pasur kontakte dhe ka qenë shoku i Eriksonit, por ai tregon e dashur Pashke që ata janë ndarë. Dhe unë nuk dua thotë të cënoj privatësinë e shokut tim kur ai nuk do t'i japi një adresë dhe një numër telefoni dhe është Eriksoni ai që vendosën se do të flasë apo jo. Kështu është shprehur dhe Jasmini. Kështë në kanë thënë edhe shokët e djalit ma, se çdo gjë në fjalë të Eriksonit tëtë. Unë gjej rastin e dashur Pashke, gjithnjë me shpresën që këtë video do e dëgjoj dhe djali juaj 23 vjeçar Eriksoni, që nëse ai ka hatërmbetje, nuk do të flasi me nënën, me babain, mund të më kontaktoj mua dhe mesazhet unë do t'ja përcjell. Unë jam i sigurt që Erikson Marku, ky 23 vjeçar nga Lezhë, i cili prej shumë vitesh ka emigruar, ndodhet në Francë, në Marseille të Francës, dyshohet që jeton aty, nëse e ndjek këtë video, ai do të gjej guximin dhe të më telefonoj. Por edhe nëse Eriksoni nuk do ta ndjekë këtë video, unë ju bëj thirrje gjithë shqiptarëve që jetojnë në Marseille të na ndihmojmë, të lokalizojmë dhe të kemi një adresë, një numër telefoni të Erikson Markut të rriut nga Lezhë, që kjo nën nuk ja ka dëgjuar zëri që prej datës 15 gusht të vitit 2021. E dashur Pashke, unë dua ta mbyll me një mesazh që ti i drejtohesh vetë djalit tënd Eriksoni. E di që të ka marr malli, e di që të mungon, e di që në mendjen tënde çfarë nuk dyshon dhe çfarë nuk mendon. Dhe ky është momenti që ti t'ja përcjellësh një mesazh djalit tënd. Un tham Rokor, ti je mirë. Rokor, gat dy të vetën një telefonat. Ta shef mama vetë sa është Eriksoni sak. I rëj gjithë të mirë të jetë zë vetë. Ashtë ta më dita. Unë për pako se ashtë Eriksoni nuk i besoj kërkuj, jo marrë avokat, me marrë në 10 avokat tjerë, unë nuk i besoj kërkuj se Eriksoni nuk përënë në familje.
Ndaj ti këngull, si çdo nën, çka fëmijën e humbur, që ai të kontaktoi, ti ti dëgjosh zërin dhe ti e mbyll këtu këtë histori. Po. Dashur Pashke, ta uroj me zemër, sinqerisht ta uroj me zemër që ai ta ndjeki këtë video, të reagoj, të telefonoj, që dhe ti të qetësohesh. Ti, bashorti jot, gjithë familja, cilët janë të shqetësuar për këtë 23 vjeçar. Qësa e ka hëdërmetje me mamën e vetë, babën e vetë, i bëjnë një telefonatë të vëjtë vetë. Po. Ku shumë mirë mund të flasim me vllajin e ti. Po. Por, të gjitha informacionet që ti ke verifikuar e dashur Pashke në shtetin francez, edhe në përmjet avokates, ke marrë një përgjigje më duket nga ambasada jo në Paris. Ke shkuar në ambasadën tonë në Paris? Po. Mund të më tregosh? Po, më tha, ta kam qu sa përgjigjen ministrit jashtë, më tha. Qfar përgjigje, tha, në kanë bërgë? Ata, di, tha, së sa më bërgë. Dhe sa është taj fmi për më rëvanë bërgë, ish? Tha, është po në du, tha, është me di, tha, se kam hu kontaktet me fmi në temi, tha, është. Me verifiku prefekturët e Marsis, mos ka kontaku ku në i herë për në i litër. E qartë. Ke prefekturët. Më tha, më lenë certifikatën personale, tha dhe familjare dhe numër e telefonit, më tha. I kam lenë atë, së më kam marrë telefon. Kam shku kë policia Marsis, më ka thënë, do të avokata. Atëherë morë më avokatin e deta. Avokatin më ka marrë mas një mujtë e gjysë në telefon, se avokati jo, se kam e kushërin e temë. Kushërin i morë në kënda, jem të folë fjallë për avokatës ta. Më ka thënë, se Eriksoni ta, jetën e punën në Marsej me regula, ta, në Marsej, më ta. Nuk kam detyrim me të në informacion ma gjallë. Eriksoni ta, nuk ka asë një herë shkujtën emni ta për keshtën në policita. Ka është më ta. Unë, Eriksoni nuk dëmë kontakt në familje, këta nuk e përnej. Sepse të gjitha këto informacione, dashur Pashke, që nga ambasada jonë në Paris, e cila ka verifikuar që djali juaj nuk ndodhet në asnjë burg, ti ke shkuar në polici, ke kapur një avokat aty, janë bërë verifikime, të kanë treguar që ai nuk ka probleme me shtetin francez, është pajisur me letra franceze, nuk ka dalë nga territori francez, jeton në Marseille, ka një adres pune, një adres shtëpie, por ai është mbi 18 vjeç dhe nuk i cënohet privatësia, policia nuk t'i jep do të dhëna as edhe avokatja, vendosa ai nëse do ketë kontakta apo jo. Por, ajo që unë duat të pyes, a i njoftove ti avokaten që ti çonte një mesazh në emrin tëndë që familja po të kërkon, a e di Eriksoni që ju po e kërkoni? Si mas kushërin tim, a i tha i kam thënë të avokatës ta të poftën ta vetën me po nëna vetë, nuk kam drejtë, i ka thënë. Absolutisht në agjot, i ka thënë. Vetën kash, vetën këtë. Po nën e jetën në Marsej, i di dhe adresën e punës, i di dhe adresën, i ka thënë policia din adresën e punës, din adresën e shpisë. Por që mbi 18 vjeç nuk jepet asilo e dhëne. Mirë, e dashur Pashke, uroj dhe shpresoj që në ditën në vijim të marim lajme të mira për Erikson Markun, mund të falenderoj që të pata sot në këtë video dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Falemderit, Adeta. Falemderit, falemderit, Pashke. Zonja Gjyste, përshëndetje. Përshëndetje. Vjen tezja e Eriksonit, unë fola pak më parë me nënën e ti, me zonjën Pashke, e cila ishte shumë e prekur. U bë një kohë gjatë që nuk keni asë informacion për nipin tuaj. Po. Ju si tezë, qëfar dyshoni? Nëna nuk e pranon faktin që ai ka vendosur mos ketë kontakte me familje në Shqipëri. Jo, nëna, po, nuk e pranon asnjë. As babet, as baba, as vllajt, as halt, as gjallë, as tezë, as kërkush të pranën, se motra ime në adim që fëmija ka rrët. A i ka qenë fëmija urt, fëmija mija, nuk ka mundësi, më se më kanë të fërën. Në që se mama vetë i ka kërsh tjetër këmë, dhe të marë vllën e vetë, babën e vetë, gjallët, halët, tezët, ka ku me. Por, qëfar dyshoni ju, Gjyste, që mund të këndodhur me fatin e Eriksonit? Që mështë i ka thënë ju, mështë komuniko me familjë, një gjënë të tjërë, që s'ka mundësi, mështë me mandër për nej. Që se kam përshë mama vetë e babë vetë, ka vlonë, ka gjogje, ka halë, aty di shkrytë të tanëve, për ta. E din që fëmija vetë,
edhin sos të tonë, kusë që kanë rikësoni. Ne kemë thërë, e ka rikësori, kemë thërë Riku. Ju keni pasur një lidhje goxhatë të ngushtë, e dashur gjyste me... Mun kam në telefon gjithë ditë me atë, në fillim, sot e përshënë se më bate me hangër, po, mun kam në telefon, tjezët mora, të dhe në telefon me të fytë, mija me tjezët, se në uknashëm kom me atë. Asë më në telefon e Riku, s'ka mundësi, nuk e dinë se shagache, unë jo rej, vishë jetë mirë, e gjithë se kone hall, të më në telefon të kërë hallin, jo të gojë vetë vetë, se hallë ka në gjithë kush, e të atë e hallin me familje të vetë. E u rej, jetë mirë, të më në telefon, mos më të babën e në momen, ka gjogje, ka hall, ka tese, ka vlo, mos më të s'një një, të më të ytë, në të gojë, bërë më vishë dhe a mirë, më në të pome. Të gojë jem mirë, nuk du me folë, të dhëtë vetë me gojë dhe. Nëse Eriksoni do na dëgjonte, është ndoshe mirë dhe ndodhet diku, ke diçka për t'i thënë si një teze që ke patur një lidhje goxha të ngushtë me nipin tënd? Si teze rre ti ti mirë e vetë ti anë mi telefonat. Zana jon çfarë dal. Vetë ti ta ke ti dhe vetë mirë, et na rre vetë na një telefonat dhe na pri Eriksonit. Ju sot keni ardhur në shtëpinë e zonjës Pashke tek motra sepse jeni pranë saj, ajo e vuan këtë gjë, është normale. Ka djalin e unë që shumë, prej 2000. Po të jemi shumë atë avujt. Si zë njënë për fëmine vetë. Si zë njënë për fëmine vetë. Unë uroj dhe shpresoj që a i tjetë shëndoshe mirë dhe të lidhet me familjen. Të falenderoj, zonja Gjyste. Falemirej shumë edhe në falenderoj për emisorin që banë. Mirë dashumisht që kemi ardhur në fund edhe për të live, unë ju falenderoj që ndruat me mua deri në fund të kësaj video. Në fakt, unë uroj dhe shpresoj që këtë video të ndjeki Erikson Marku, 23 vjeçari nga Lezhë, i cili ka humbur çdo kontakti me nënën e tij që prej datës 15 gusht të vitit 2021 nga Marseja e Francës. Por dhe të gjithë emigrantët që jetojnë në këtë qytet, nëse e njohin Erikson Markun, kjo është fotoja Erikson Markut. Nëse e njihni, keni informacion, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069-995-5698. Ndërkohë që nëna e tij tha që ai nuk u përgjigjet më në telefon dhe unë përpara se të mbyll këtë live, dua që në këtë momente të telefonoj numrin e Eriksonit me shpresën që ai mund të hapi, por nuk dihet. Atëherë formoj prefiksin e Francës 0033, vazhdoj me numrin. Nëna e tij e ka provuar disa herë, por ai numër rezulton i fikur. Deri sekretaria. Mirë, uroj dhe shpresoj që ky hyri të gjej guximin përpos gjithçka që ka ndodhur, të gjej guximin dhe telefonoj nënën e tij, babain dhe vllain që e presin në qytetin e Lezhës. Nëse dhe ju keni një histori për të ndarë dashurmiq që zëri juaj të dëgjohet, mund të kontaktoni në numrin tim telefoni që keni poshtë ekranit, por mund të më gjeni edhe në rrjetet sociale si në TikTok, kjo është adresa ime e TikTokut, do t'i datu me mandru, gjithashtu më gjeni edhe në Instagram, kjo është faqja ime e Instagramit, ku mundohem që çdo ditë të lexoj mesazhet tuaja dhe të kthej përgjigje në kohë reale, por mund të më shkruani në faqen time të Facebookut Odeta Dume Mandro. Ndërsa këtu lart tek fotoja, mund të klikoni dhe të abonoheni të bëjni pjesë e kanalit tim zyrtar, ku çdo ditë tashmë ndaj me ju histori njerëzore, denoncimet që ju më shkruani. Faleminderit.